Ja fillu me lënë direkt. Ai nxjerr gjithë jashtë? Po. Shumë mirë. Pastrojmë pjesën e fillojmë me lopë, pjesa e zgjidhit çik brown, po që liroj çik lunë. Okej, okay. Po fillojmë me lopë pastrimin e bajgave, okej. Okay. Po marr. Kemi lopatat? Ha? Ku i keni? Lopatat do të jenë brenda ke luna, më duket. Luna. Bravo, dashuri. Ka qik më të mdhaje këta, bëjmë dhe... Që si ka mundësime plekë, vjen i pull gjithmonë që bëjmë vezën këtu. E bëjmë vezën këtu? Brënda, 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 shpejt, brënda, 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 shpejt, shpejt. Bravo. Hajde, kaposhi. Ku është ai tasti? Ska, por që lëpatas, ku dhe gjesht? Po të brownja e mora? Ja, të brownja si kam bledhër akom. Ta shidejmë bledhër, mas. Ose pas dhivë, ose para dhivë.
E djatë të mashës edhe të, jo, të, të hirit edhe të, të gacës, se plakut moshuar me, me vajzën e vogën, me mbesën e vogën. Ma rikujtoj njërë se... Po, plakut moshuar që kishte një jetë që dinte gjithë shka dhe kishte pas një, një, një plak i zoti dhe i mirë që dinte gjithë shka nga jeta. Kur s'kishte menduar se më mësonte ndë njërë nga një fëmijë i vogël. Edhe i thot, mere mashën dhe mësil, mësil pak një gacë me ndezë cigaren. Gaca është ajo e ndezë, e duhet ajo që është prushi. Prushi për të, për të ndezë cigaren prush, sa ashtu ishte koha atëherë. Dhe vajzë dhe vogëli thot, po, ta si e ndorë tani. Po mere mashën, jo, s'ka, nuk më duhet masha. I thot, dhe ajo mere pak hi, në banë ndorë, dhe në pjesën, si për hirë, vendosë e këthen pjesën e gacës vogëli, dhe ja si e ndorë kretë këshu plakut. Dhe plaku që thot gjithë të jetë, gjithë të vite, dhe kur si, se kisha besuar se një njëherë një fëmijë vogël dhe mjetë një mësim ka shtë malë. Që nuk duhet mësosh nga dikush nga njëherë, s'ke nevojt mësosh nga dikush asgjë, sepse nga kush do mund të mësosh edhe, edhe nga një fëmijë vogël që si ti, dhe të javi mësimin, që atë që se ke provuar kur në gjithë të vite, e provon në një moment nga dikush që sta pretë mëndja. Po, po, që ndronë, ja, këtu, këtu. Se dhe kjo shumë e thjesht, kanë kap me dy duar, asë bëhë shpris, asë gjë, dhe nga që është e përmbledhur si... Konsistent. Si baj, po, edhe, edhe shumë e pastër dhja, sepse gjithmonë zgjedh ushimin më të mirë. Ri pa ngrënë dhe vdesuri edhe nuk ha ushimin e keqë. Kam vërën që futët vëndë e papën, do mja ngrë ushimin zgjedhë. E zgjedh gjithmonë, gjithmonë. Dhe këto, nuk, nuk është një jetën e lirë, se ti ishte në jetën e lirë, kjo ngjitet në majet më të larta, dhe merë, është të bërë pisë shumë. Ku e ka atë? Nuk e pasem lëmë atë. Je, yeah, atë të... Hmm? Do s'ka që? E këtë fështirë me shplasi duhet me... Patën, pa, ato që është si... si... Pra të robën e vogël që... Ose, okej, okay, ka bëtëm pjesën e gjirit, pas të rëtëm pjesën e gjirit, e kujdes bishtin se... A t'ju sjell një gjë me pi? Qa të sjell, Flor? Qilje, qa do me pi? Ja, sjell. Ujë, diçka?